Duke dëgjuar diskutimet e sotme për këtë akt, i cili është, pa dyshim, nga më të rëndësishmit që Parlamenti diskuton, kam një ndjesi shumë pozitive që jemi futur në një situatë normale, një situatë ku diskutohet, grupet parlamentare paraqesin opinionet e tyre dhe pastaj, pa dyshim, nuk është vota e seancës së sotme, se ajo dihet si do të jetë, por është vota popullore, sa herë që ne dalim në ballafaqim me njerëzit, që na gjykon mbi qëndrimet tona. Fatkeqësisht, ashtu si edhe para dy ditësh në mënyrën e bërjes së protestës, edhe sot në diskutimet e tyre opozita shqiptare tregon se sa larg është realitetit, se diskutimet e tyre flasin për histori, të cilat nuk kanë asnjë lidhje me mënyrën se si menaxhohet buxheti i shtetit, nuk kanë asnjë lidhje me realitetin në të cilin Shqipëria sot zhvillohet, janë shumë larg diskutimit të një vendi kandidat për në Bashkimin Europian. Sot ne diskutojmë jo një akt të thjeshtë, por një akt që, faktikisht, ndan mënyrën se si ne gjykojmë mbi drejtësinë, mbi të drejtën e madhe që ne kemi për të shpërndarë paratë e qytetarëve shqiptarë. Dhe ajo që lexojmë sot nga ky akt normativ, është qartazi ajo çfarë Partia Socialiste ka në gjenezën e saj: shteti nuk braktis askënd dhe, njëkohësisht, ruan stabilitetin ekonomik dhe disiplinën fiskale. Pra, të themi qartë: ky akt nuk rrit deficitin, nuk rrit borxhin, nuk cenon të ardhurat, përkundrazi, ai bazohet në kursimet reale, të krijuara nga menaxhimi i kujdesshëm i financave publike dhe, pikërisht, dëshmon edhe një herë dallimin tonë të madh. Ne nuk premtojmë pa mbulim, ne nuk shpërndajmë iluzione, ne shpërndajmë mundësi reale dhe mbështetje konkrete. Në këtë paketë, konkretisht, ata që kanë më shumë nevojë për mbështetjen e shtetit, gjejnë mbështetje me aktet normative dhe me pjesën e menaxhuar të buxhetit në mënyrë korrekte, brenda mundësive që Shqipëria të ofron. Mbi 148 000 qytetarë, përfitues të ndihmës ekonomike dhe persona me aftësi të kufizuara, marrin një ndihmesë të drejtpërdrejtë nga ky projektakt. Pensionistët marrin siguri përmes forcimit të skemës së pensioneve. Fermerët mbështeten për të garantuar prodhimin dhe sigurinë ushqimore. Shëndetësia furnizohet me medikamente nëpërmjet këtij akti. Policia e Shtetit dhe Forcat e Armatosura mbështeten për të përmbushur detyrat e tyre ndaj qytetarëve dhe partnerëve tanë strategjikë. Ky projektakt, si e gjithë qeverisja jonë, pa dyshim, ka edhe profilin e saj inovator, pra përgatitjen e politikave të reja, nxitjen e situatave të reja në realitetin politik shqiptar, të cilat nuk shkojnë vetëm në mbështetje të një zëri buxhetor, por prodhojnë më shumë ekonomi, prodhojnë më shumë para, prodhojnë më shumë imazh, prodhojnë më shumë turizëm. Dhe më lejoni, të nderuar kolegë deputetë, që nga kjo foltore të flas për një ndjesi të re të projektaktit të paraqitur me shumë korrektesë nga ministri Malaj: mbështetja për sportin, një politikë qartazi qeverisëse e Partisë Socialiste, që nuk e shikon sportin si një mbështetje vetëm për realizimin e atij aktiviteti, por si një aktivitet politik, i cili rrit imazhin e Shqipërisë, rrit prezencën e saj në arenën ndërkombëtare, paraqitet të krijojë më shumë turizëm, paraqitet të forcojë më shumë realitetin në të cilin zhvillohet sporti shqiptar. Dhe konkretisht një sport i ri, sporti i padelit, që jo vetëm për kolegët e opozitës, por edhe për kolegët e mazhorancës quhet si një luks, por nuk është fare kështu. Sporti i padelit është një nga sportet me rritje më të shpejtë sot në botë, qoftë në Europë, qoftë në Amerikë dhe kudo. Sporti i padelit, i cili mbështetet nga ky buxhet, vjen si një kërkesë nga Organizata Ndërkombëtare e Padelit, që troket në Republikën e Shqipërisë. Në dokumentet zyrtare, kjo federatë shpreh qartë interesin për të sjellë në vendin tonë evente prestigjioze ndërkombëtare, si Kupa FIFA FIP Tour Platinum dhe Padel Premium gjatë viteve 2026-2028. Ky nuk është thjesht një aktivitet, por është një pozicionim i qartë, që është duke kërkuar të mbështetet një sport, i cili është një sport masiv, i aksesueshëm për të rinjtë, gratë dhe familjet. Nuk kërkon infrastrukturë të shtrenjtë, si sportet tradicionale, nuk kërkon vetëm njerëz që kërkojnë masivitet të madh, por është një sport, i cili, pa dyshim, ashtu siç kemi edhe dakordësinë me Federatën Kombëtare Profesionale të Sportit të Padelit, ndërtimin e ambienteve për të rinjtë, krijimin e qendrave të ekselencës, rritjen e pjesëmarrjes së të rinjve, zhvillimin e sportit në baza afatgjata. Nëse Shqipëria sot po futet në këtë mbështetje, ajo qartazi pozicionohet në hartën ndërkombëtare të sporteve moderne, rrit ofertën turistike përtej sezonit klasik, krijon ekonomi rreth sportit, shërbimit, punësimit, investimeve private, forcon imazhin e një vendi dinamik, europian, konkurrues. Pra, le ta themi hapur edhe një herë: sporti nuk është luks në Shqipëri. Ne e shohim sportin si një mundësi të artë zhvillimi. Dhe mbështetja në këtë projektbuxhet, që përsëri e falënderoj në emër të një komuniteti mijëra djem dhe vajza të rinj që e ushtrojnë këtë sport, edhe në shumë e shumë të tjerë që ta zhvillojnë, ministrin Malaj për mbështetjen, por pse jo edhe ministrat që kanë negociuar, që nga ministrja Manastirliu, ministrja Muzhaqi e ministra të tjerë që janë marrë me këtë mundësi të artë për të ardhur në Tiranë dhe në Vlorë dy aktivitete fantastike ndërkombëtare, që, ashtu si kolegë kritikuan edhe organizimin në Shqipëri të turit ndërkombëtar çiklistik, i cili prodhoi si asnjëherë tjetër një reklamë të jashtëzakonshme për Shqipërinë, për vendet më të bukura të saj, në një transmetim disaditor në të gjitha televizionet sportive, por pse jo, edhe në miliona, në mos miliardë shikues, imazhin e Shqipërisë, edhe këto aktivitete të reja, ashtu siç është edhe mbështetja për organizimin e Kampionatit Europian të të Rinjve në futboll, i cili përsëri i shkon kësaj linje të hapjes së Shqipërisë, modernizimit të saj, futjes së aktiviteteve inovuese për të prodhuar më shumë ekonomi, më shumë turizëm, më shumë mirëqenie, më shumë para, është edhe mbështetja që vjen sot për këtë aktivitet, duke dëshmuar edhe një herë se duhet të jemi inovativë, duhet të jemi progresivë, duhet të jemi europianë, duhet të jemi konkurrues, duhet të jemi të qartë se çfarë kërkojmë, çfarë synojmë dhe si duam ta arrijmë atë. Shumë faleminderit, zoti Ministër! Nuk e kuptoj. Po, keni fjalën për procedurë. Shiko, unë mendoj që jemi në seancën e aktit normativ dhe, normalisht, kur flasim për para publike, duhet të kemi parasysh një gjë: që politikat buxhetore sektoriale nuk bëhen sipas dëshirës apo sipas afeksionit që cilido ministër, deputet e kështu me radhë ka për një sport të caktuar. Blendi për padelin, Taulanti për boksin, unë për pingpongun... Më fal, të lutem! Unë për pingpongun, një tjetër për shahun e kështu me radhë. Jo, nuk bëhet kështu. Tani, këto para që janë këtu, në këtë akt normativ, nuk janë para për të mbështetur sportin e padelit. Blendi do të vazhdojë ta bëjë sportin e padelit me lekët e veta. Këto para janë për kuota pjesëmarrjeje në këto aktivitete. Tani, 2,2 milionë euro për kuota pjesëmarrjeje në aktivitete, më vjen keq, por janë shumë para. Ashtu siç pjesa tjetër, që ne kemi disa vite që e çojmë te Komiteti Olimpik, duhet të fillojë të prodhojë produkt. Dhe në krahun tjetër pastaj, në qoftë se do të flasim për sporte moderne, për sporte të kohës e kështu me radhë, më lejoni t'ju them, e thashë edhe në Komisionin e Ekonomisë, që futbolli është një nga sportet që po jep shpirt në këtë vend. Superliga në këtë vend po mbahet nga disa presidentë me lekët e tyre. Dhe pastaj një pjesë e këtij aktiviteti po mbahet edhe me para pa destinacion, që të jemi të qartë e ta themi si duhet. Pra, në qoftë se do të mbështesim, hajde të mbështesim këtë sportin masiv në Shqipëri, jo sportin sipas dëshirës së një ministri, që më lejoni të them, tani as unë, as ai s'e tregojmë dot sa sportivë jemi, por jo te padeli, të lutem, as te pingpongu. Faleminderit! Faleminderit, zoti Braçe! Fjalën e ka zonja Koçiu. Zonja Koçiu, keni fjalën.